Kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare Mendu Thaçi sot në selinë e partisë në Tetovë realizoi takim me ambasadorin e ri të SBA-ve në vend Gjez Bejli. Në këtë takim u diskutua për situatën politike, për proceset integruese, për marrëdhëniet ndëretnike, si dhe u shkëmbyen mendime për të gjetur rrugdaljen nga kriza. Fillimisht kryetari Thaçi e uroi ambasadorin Bejli për emërimin e tij si ambasadori i SBA-ve në Maqedoni, duke potencuar se bashkëpunimi i mirë në mes PDSH-s dhe ambasadës së SBA-s do të vazhdojë edhe në të ardhmen. Kryetari Thaçi vlerësoi se me situatën e krijuar dhe me bllokimin e procesit integrues, gjendja në Maqedoni po bëhet më e vështirë, andaj duhet të jemi shumë të përgjithshëm të gjithë. Kryetari Thaçi po ashtu e njoftoi ambasadorin se liderët e PDSH-s qysh prej viteve 93 kanë qenë të ndjekur, të përgjuar dhe se asnjë individ për këto përgjime nuk ka dalë para drejtësisë, andaj ngritja një komisioni hetimor parlamentar me vëzhgim dhe asistim të plotë ndërkombëtar ku do të përfshiheshin të gjitha rastet e këtilla që nga viti 93 do të ishte ndoshta e vetmja shpresë që rastet e këtilla mos të përsëriten. Kryetari Thaçi më tej theksoi rëndësinë e integrimit të vendit në NATO dhe Bashkimin Evropian që nënkupton edhe gjetjen sa më të shpejtë të zgjidhjes për çështjen e emrit me Greqinë, pasi që integrimi në strukturat euroatlantike do të siguron stabilitet dhe zhvillimin ekonomik të vendit dhe rajonit. Bashkëbiseduesit të rënë dakord se vetmja mënyrë për të dalë nga kriza politike dhe institucionale është rikthimi i dialogut të mirëfillt politik me forcave kryesore në vend. Kryetari Thaçi gjithashtu siguroi bashkëbiseduesit se Partia Demokratike Shqiptare me politikën e saj të përgjithshme do të vazhdojë të kontribuojë dhe të jetë pjesë e proceseve demokratike dhe perspektivës euroatlantike të vendit.